Si që theksova dhe në hyrjen time, i ftuar sot në Nau është kryetari Partisë Demokratike, Zoti Sali Berisha. Zoti Berisha, mirëmbrëma. Mirë se erdhët në Nau. Mirëmbrëma Erla, mirëmbrëma edhe të pranishmëve, kënaqësia është e imja. I ftuar, të ftuar bashkë me mua do të jenë edhe Arjon Sulo, gazetar, analist, mirëmbrëma Zoti Sulo. Mirë se erdhë Agim Baçi, publicist, gazetar, mirëmbrëma. Mirë se erdhë në Nau dhe Ylli Manjani, jurist. Mirëmbrëma Ylli. Zoti Berisha, na kishte munguar kjo formë komunikimi me ju, ky interaktivitet, le të themi. Kështu që ju falenderoj që jeni këtu sot. Do ta nis me zhvillimin më të fundit, që është kënaqësi e veçantë për mua. Do ta nis me zhvillimin më të fundit, që është edhe fitoria e Donald Trump në Amerikë. Ne kemi folur gjatë këtu në Euronews për zgjedhjen e tij. Tani edhe ju e keni përshëndetur pasi Partinë Republikane e keni si motor të Partisë Demokratike. Dua t'ju pyes fillimisht, çfarë prisni të ndryshoj nga zgjedhja e Donald Trump për Shqipërinë, por më konkretisht për Partinë Demokratike edhe për opozitën dhe për ju sigurisht? Mendoj se çfarë pritet të ndryshoj për Partinë Demokratike dhe për Shqipërinë dhe për Sali Berishën është një minuskiu, një gjë shumë e vogël në krahasim me ndryshimin jetik që premton ardhja në pushtet, rikthimin pushtet i presidentit Donald Trump në radhë të parë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në radhë të dytë për globin, botën dhe pastaj Shqipërinë. Në qoftë se analizojmë shkaqet e këtiri këthimi me votë në t'jash zakonshëm në histori, shoqëruar me një fitore të katër fisht, kuptohet se elektorati amerikan, qytetarët amerikan, kërkonin ndryshimin edhe si një formë shpëtimi. Nuk mund të mohohet se ata gjatë këtyre viteve u përballen me probleme serioze ekonomike, serioze të inflacionit, serioze të emigracionit, u përballen me një platform agresive ndaj dignitetit dhe identitetit të tyre. Inspiracion funde krye nga ekstremist të majt, marxist. Shtetet e Bashkuara përjetuan në këto vite një dallg të stërfuqishme të ekstremit të majt, e cila era u shpreh me politizimin ekstrem të drejtësis. Ajo që keni parë në Shqipëri është thjesht një kopje e asaj që ndodhë rëndom në Shtetet Bashkuara. Prokuror që bën fushat për të fituar vota se unë do të pjek në hell ish presidentin e Shteteve të Bashkuara. Gjykatës që denon 400 milion euro gjob për të tmerruar çdo investitor të huaj. Gjykatës dhe prokuror që vendosin masa drakoniane
në shkelje të çdo gjëje ndaj kundërshtarëve politik të qeverisë aktuale. Por mbi të gjitha, një agresion ndaj identitetit dhe dignitetit njerëzor. Zoti Berisha, çështjet të cilat duhet të jenë, më fal vetëm një minutë do dalim aty po. Çështjet të cilat duhet të jenë strikt probleme të privatësisë individuale ushtruan në agenda shtetërore të paimagjinueshme. Rikujtoj këtu se zonja që humbi zgjedhjet ishte zotuar se do të paguante, qeveria amerikane do të paguante ndryshimin e gjinisë për emigrantët ilegal në spitale private apo publike. Dhe është vetëm një shembull. Pra, qytetarët amerikanë, mirë po kjo situatë, pati një pasqyrim dramatik në Shqipëri. Kjo kulturë, mohimi marksiste, ekstremiste, e quajtur woke culture, a mund të imaginoni ju, së më kishte shkuar kur mendja, pasi kishim parë gjatë diktaturës retushime, që u bëshin fotografive, dokumentave, të dilte ambasadoria amerikane, Yuri Kim, edhe të retushonte dokumenta të 30 viteve të fundit të marrëdhënieve në marrëdhëniet shqiptaro-amerikane. Pra, një shkarje marksiste drejt falsitetit. Dhe këto të gjitha u pasqyruan në Shqipëri. Nuk merret këtu çështja e individit, këtij apo atij, por në radhë parë, pasqyrimi i kësaj stuhie të frymzuar dhe paguar nga George Sorosi. Dhe pastaj të përhapur në eksperimentin më dramatik në Shqipëri, mos harro. Shqipëria është vendi, jo atë dheu i dytë, po atë dheu një i gjysëm, i Alexis Soros. Alexis Soros vjen në këtë vend, ta dinë shqiptarët, të paktën çdo 2 ose 3 javë në udhtime misterioze. I ka ato udhtime, dhe unë kam ftuar dhe ftoj FBI-n, ta hetoj. I ka ato hetime, normalisht a i ka vetën financa, po mund të ketë qëtjan arsyet që të vi gjdo 2-3 javë në Shqipëri të utëm. Atëherë, kjo daud me inspiracion ekstrem të majtë, e sponsorizuar nga George Soros, këtu gjeti një shtrat të ngrohtë, serën e vetë. Mos harro një gjë, nuk ka as një reagim ndaj aktit më brutal që unë kam pa dhe që ju që jeni aty keni pa në njëherë, arrestimit tërheqës zvarë dhe goditjes të Ilir Metës. Nuk kemi pa, ne vim nga diktatura, unë vim nga diktatura, unë kam jetu 20 vjetë në diktaturë. Pra, nuk është problemi i Shqipërisë. Fitoria e Trumpit është në radhë të parë shpresa për shpëtimin e Amerikës nga kjo dalgë, më fale, dhe për ta mbyllë të gjë. Çfarë thonë, ju them një gjë, ata të cilët paraqiten me logon dhe moton e liberalit, provohen të jenë më racistët, provohen të jenë më fundamentalistët, më stalinistët e sotshëm. Vetëm sot, një nga zërat shumë transishëm në mediat amerikane i quante fashist votuosit e Donald Trumpit. Operacion ky marxist
sepse për marxistët, antipodi janë fashistët. Zoti Berisha, pra, po, është një rëndësie, jo për individin, jo për mua, është rëndësishme për demokracinë, për demokracinë në Shqipëri edhe në botë. Mirë, sigurisht, ju hoqët një paralele mes asaj që ka ndodhur në Amerikë që u reflektua dhe në Shqipëri, thoni ju. Po dhe individi është i rëndësishëm. Gjatë këtyre dy ditëve kemi parë një lloj entuziazmi, po themi, dhe një lloj shpresë që administrata Trump mund të heqë non gratën ndaj jush. A do ta heqë administrata Trump non gratën? Çfarë? Por shpresa, jo, shpresa është tjetër kundë. Se nuk do të shohin më një Amerikë të vlerave. Një Amerikë me cilën ata ishin mësuar dhe edukuar. Dhe jo një Amerikë të dumanve, të Edi Ramës, që mbështet narkoshtetin. Që ditën, një aktet më të rënda në historinë e marrëdhënieve midis dy vendeve është rekrutimi, korruptimi i me Gonigalit nga Edi Rama. Një ditë para gjyqit, në Shqipëri, vinte sekretari i shtetit dhe u thoshte shqiptarve se Edi Rama është i shkëlqyer. Të nesmen, ai kishte gjyqin në Washington për dosjen shqiptare se kishte marrë nga Edi Rama. I shkëlqyeri i tij i kishte dhënë me Gonigalit 225.000 dollar. Pra, të kuptohemi, pat një devim madhor nga vlerat universale. Mirë, që popuj dhe njërës të lirë Zoti Berisha, po, me tjetëri. Tja e pak fjallën Zotit, Zotit Sula. Qeshtja ime, po. Zotit Sula. Zotit Berisha, mirë mbrëma. Me knashi, ku cili do. Unë jam këtu. Dakord që ju thoni se në Amerikë pati një stuhi të qarqeve të majta, ekstremiste, madje marksiste thatë, por ndaj vlerave, dinjitetit njeriut, familjes, ekonomisë, apo dhe çfarë do lloj fushë. Dhe tani, me ardhin e Donald Trump, shpresoni që të ketë një zmbrapsje të kësaj stuhie, apo një dalg të normalitetit. Dhe Donald Trump për këtë ka thënë që gjatë fushatës, për shembull marrin drejtsinë, ka thënë që për 2 sekonda unë do shkarkoj prokurorin Jack Smith, i cili ka bërë atij, i ka hartuar një nga dosjet kryesore. Dhe kjo i përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po kështu agenda për gender, për ekonominë, për vlerat e dinjitetit, familjes, ju thatë. Dhe atje Trump është vetë zot, vetë shkop, vetë garanti atyre që ka dalë. Imban është në meritën e ti të veprojnë në Amerikë. Ndërkohë thatë që këtu në Shqipëri ka një kopje në drejtësi dhe në këtë stuit të majtë. Prisni ju që kjo dalg e Donald Trump për të rivendosur normalitetin do të heqë dhe non gratën tuaj? E prisni ju këtë nga administrata e re dhe nga presidenti i ri? Unë e prisja nga cili do që do zgjidhej, sepse ky ishte një grusht shteti. Në doktrinën politike, ajo që bëri, u bënda i opozitë shqiptare, ishte grusht shteti brëna shtetit në një vend partner. Edhe ishte nga grushtet e shtetit më të ralla në histori, sepse zakonisht janë bërë grusht e shteti për të përmbys qeveri dhe vendos qeveri tjetër, por të bëhet grushteti për të shue opozitën dhe për të bërë atë shtojc, për të vendos në kontrol dhe për të bërë fasad të qeveris, ky është akt me rëndë që mund të ndodhë të ndaj demokracisë së një vendi. Sepse është direkt atak në sovranitetin në një vendi. Unë ju them ju se sovraniteti nuk është vetëm i kufive dhe i jashtëm, ai është,
por sovereniteti i brendshëm është pushteti që qytetarët japin me votën e tyre dhe pa opozit, ai pushtet e kemi patur, por qëndrohet në duart e një njeriu, nuk ka më sovranitet. Në këtë aspekt, opozita është pushteti moral, por e vërteta është shtylla e sovranitetit të brendshëm të një vendi. Dhe me aktin që bëndaj Sali Berishës, i cili u rezultonte George Sorosit dhe Edi Rams, i rezultonte si problemi kryesor për Edi Ramën, mbasi me Lulzim Bashën kishin zgjidhur dhe do të qonin në koalicion, pasi dështuar gjatë presidencës Trump të më akuzonin për konspiracion kundër politikës jashtë më amerikanën rajon, një çmenduri dhe një turp gjetën tezën tjetër të korrupsionit dhe dështuan dhe më keq insistuan persekutimin e tjerë, por nuk do të merren me individin. Këtu sigurisht që është opozita dhe kjo përbën, nuk kisha dyshim se edhe kushdo që zgjidhej kësaj çështje do të jepte, mendoj, mofta s'do jepte, por mendoja se do të jepte një përgjigje si një akte më të shëmtuara të bëra ndaj një vendi partner, ndërsa Sali Berisha veças, nuk ka, po të bëra ndaj një vendi me një demokraci të brisht, që ka patu, ka vujtur më shumë se çdo gjë tjetër në tërë historinë e tij për demokraci. Okej, okay, manjat, po. Kjo ishte të mbështesë. Po, dakord. Manjan. Mirëmbrëma, doktor. Unë kam tre gjëra shumë shkurt dhe do dëshiroja që të kishim pak fokus në disa, në këto tre momente. Po. Së pari, unë dajtë njëti në pikpamje me ju, doktor, në lidhe me Soros, si unë e shaf absolutisht si të keqen më të madhe të liberal demokracisë globale, në thelë. Edhe vetë liberal demokracia, si filozofi, ka pas godit e të rëndë për shkak të ndikimit Soros, atje, pa tjetër që po. Nuk është, Shqipëria është një gjë shumë e vogën në raport me qarë dëmësh i ka sjell në botë kë njëri. Mi po, të kthejemi të Shqipëria jo në vogël, se është e vogël, mjaftushëm, por e madhe për ne, sepse është vendi ku jetojmë. A mos duket, doktor, se duke u marrë me Sorosin, po shkëpusim vëmendjen nga Rama, është njësoj si kur të themi që i kishte fajin Marx edhe jo Enveri për atë që i bëri Shqipërisë. Kjo është çështja e parë. E dyta, kam një koment, po edhe një ftesë për ta menduar, apo për një reagim, në lidhje me çështjen e drejtësisë, doktor. E dini që atë e kam për zemër si çështje. Po unë besoj se, besoj fort në këtë gjë, që vendi ka nevojë për një drejtësi, për një reform të dytë, për një reform reale në drejtësi. Sepse reforma reale në drejtësi nuk është bërë. Për kundra zi, ajo që është bërë ka regres. Dhe unë mendoj që nuk është dumani, për te konsideratëve tuaja për personin dumani, por nuk është dumani, janë ligjet e mrapshta. Nuk e di, a e keni pas mundësi të njiheni, për shembull me mbrapshtinat e kodit procedurës penale dhe të kodit penal. Janë dy ligjet më represive që ka sot hapësira e Bashkimit Evropian, më represive, absolutisht më represive. Ju sjell një shembull, para disa ditësh, krye trafikanti i gjykuar dhe dënuar në Belgjik, për shkak të përgjimeve të skajës së CC, krye trafikanti, kishte dënë Europën me drogë, u dënua 17 vjet. Ndërsa në Shqipëri, në gjykatën shqiptare, kemi pas një rast, për 100 gram, e lem provën, po përthejmë edhe më supozime, 100 gram, vetëm 100 gram, 10 vjet burg. Ku do të dalësh? Çfarë do thua? Dua të them që kemi ligje represive, janë ligje të egra, të ashpra. Dhe këtu, jo dumani, po dhe unë manjani, po t'jem aty, nuk kam që të të bëjë, sepse, shikoni doktor, në 96 keni bëjë një dekret, ku keni ndryshuar kodin penal, po t'a mbani mend, me dhe vendon, në përpjekje për t'i dhënë një goditje gjyqtarëve atëherë që të mos kishin mundësi alternative, dhe gjykata kushtetuese asaj kohe ka reaguar me shumë forcë, e ka rrëzuar atë dekret. Tani ato ligje që ju ka rrëzuar juve gjykata kushtetuese, sot janë fuqi, doktor.
në kodin ton penal, të vitit 2024, fillon dënimi penal, sot me 5 vjet burg, 5 plus, plus qa mund të kesh bërë gjëra tjera. Pra, është reforma e gabuar, doktor, dhe jo sistemi. Dhe çfarë do doheti, që të bëhet një reformë që të doja? Pra, sepse duha të spjegoj okay. Se këtë thashe kam për zemër. Pa, mirë. Tjetër, do... kemi, jemi, jetojmë në një realitet gjiotin, e drejta e apelit, doktor, e drejta e apelit, ju për e shifni vetë, e drejta e apelit, është shnëruar në gjiotin, ti shkon në apel për të gjetur pak mirë kuptim legal dhe ti merë gjiotinën në këmbim. Dhe kjo është etmeshme. Ka humbur çdo lloj sens, çdo lloj sensi, çdo lloj gjëje. Domthonë, e dini ju që në ligjet e pronësisë janë bërë kriminale, janë pa parashkrueshme. Domthonë, pas krimeve kundër njerëzimit që çojnë në Hag, janë është pa parashkrueshme në kodin ton penal të vitit 2024. Edhe mas 100 vjetëve, spaku dhe çdo prokuror ka drejt të hyjë pasuria e tjetrit. Dhe kjo është e papranueshme. Pra, a mos është momenti, dhe unë dua ta di, vërtet, Partia Demokratike, a ka përpiluar një opinion, një mendim të sajnë, tjetër gjë si realizohet, po një opinion, një mendim në lidhje me këtë gjë, jemi në një skrutinitet, qytetarët e Republikës Shqipërisë janë të pasigur dhe të pa garantuar. Garancia është ajo që kërkon konservatorizmi, apo jo? Dhe garancia në një shtetë të së drejtës sot mungon për shkak të ligjeve, për shkak të reformës gabuar, doktor. Dhe unë e kërkoj vëmendjen e Partisë Demokratike, kam kohë që e kërkoj, po me që sonë të bisedojmë, do të isha vërtet të kemi një opinion nga ju për këtë çështje. Dhe treta, duke u frymzuar edhe nga historia e Donald Trumpit, se frymzim është ajo, patjetër që është frymzim. Amerikanët në kanë dhënë një mësim të jashtëzakonshëm. Bollma me historira, prokurori, gjykatësi, ky, ai, ja futi, ja qiti, burgu, opinioni, komentin, thetë thësh. Njerëzit duan ekonomi. Këtu në barometër para një jave është qytetarët e Republikës së Shqipërisë, e dini që kanë thënë, 51% e qytetarëve thonë që ekonomia është bobnut, për herë të parë ka ndodhur kjo, dhe po e njëta përqindje thonë që vendi është në drejtimin e gabuar. Nuk kishte ndodhur më përpara ky sondazh. Për herë të parë ka ndodhur. Vendi është në drejtimin e gabuar. Sot vendi ka nevojë për garanci, stabilitet, pronë, ekonomi dhe familje. Janë nocione të së djathtës konservatore këto. A ka një plan Partia Demokratike? Sepse këto janë çështjet e shqiptarëve. Kërkojnë ndjes për fokusin, po realisht këto tre çështje. Pra, a mos duke u mesorosin po largojmë vëmendjen nga Edi Rama, Thamanjani, çështja tjetër ajo e drejtësisë? Jo. Dhe kjo e fundit, ekonomia. E vërteta është që po merrem me Edi Ramën me ato mundësi që kemi, por marrja me Sorosin është nga ana tjetër jo e thjeshtë, jo e lehtë, mbasi Sorosin vetvete është një prendori. Dhe nuk është më pak i fuqishëm në Washington se në Bruxelles. Por të mos merresh me te, do thot mos merresh me të keqen dhe të tërhiqesh para ti. Natyrisht, këtu në Shqipëri, është Edi Rama, i cili mikson, përzien, trashëgiminë e tij jatrore, se ylli, të them një gjë, që t'japish urdhër për t'i bërë kundërshtarit politik atë që i bërja i Lirmec dhe e ka pohuar. Po, e di që e ka pohuar. Do të thotë të zgjohet demont e tjatit që firmoste varjen e tjerëve në litar për kundërshtar politik. Dhe kështu që do më thënë, në këtë aspekt nuk ka diskutim që problemi ynë kryesor është Edi Rama, por Edi Rama të garantoj se është mbajtur në saje të një mbështetje dhe korrupsioni transnacional të pa shembullt. U dhash një shembull, kam shkruajtur dhe një artikull shumë të pazakont ditën e vizitës sekretarit Blinken. Welcome to Monist Albania. Mirë se erdhe në Shqipërinë Moniste, zoti sekretar.
Por, do t'imaginosh pak se çfarë koordinimi në mënyrë që të shuhën të zërat e opozitës, të shuheshin, mos i vërsuleshin, se me Goligali nuk është do si do, është persekutor kryesor nga më kryesorti Donald Trumpit. Dhe për te Donald Trumpi u shprej që të piqet në hell, të kalbet në burg në hell. Po ky person na del me funksione në Shqipëri. Por s'ka diskutim që Edi Rama është problemi kryesor. Tani, do vim tek drejtësia. Modeli drejtësisë në Shqipëri, që ju e dini, është unik në botë. Unik në botë. Usull totalisht nga Fondacioni Soros, u imponuar me angazhimin total të tyre. Lërë që thot Edi Rama, po Edi Rama, do më thënë, nuk kishë pse ta kundërshtonte, se ai s'kishë qëllim tjetër, vetëm të shtronte drejtsinë në degë ekzekutive, në seksion të Partisë Socialiste. Qëllimi ishte të qimentonin pushtetin, narkopushtetin Edi Ramës në Shqipëri. Ligjet, të gjitha ligjet janë ndryshuar me ekspertizë ndërkombëtare. Për tëra, rezultatet janë tragjike. Do më falni, e? Cila është ndërhyrja e qeverisë sot në drejtësi? World Justice Project është ekuivalenti Transparency International apo Freedom House, i pari për korupcioni, dyti për demokracinë. Tregon se ndërhyrja e qeverisë nga 62 shkallë, vendi 62 që ishte në vitin 2014 ka rritur në vendin e 106. Faktikisht te i kalon Vietnamin komunist me 8 vende. Drejtësia penale, Shqipëria kishte një vend në rëndite e 26-an, 2014-ën. Sot rënditet e 92-ta. Faktikisht, drejtësia penale po thuj nuk ekziston. Drejtësia civile, jo, ndërhyrje e qeverisë në vendimet civile. Shikoni, ishte 64-ta, është 110-ta sot, Shqipëria. Përmbysur. Në të drejtat civile, Shqipëria rendite e 55-ta, është sot në rendite 101-ta, më keq se disa diktatura. Si do bëjmë pra kështu? Si do bëjmë, thot Manjani, dakord? A, jam dakord, unë të rëgova këto, është jetike, imperative, të ndërhyhet me urgjens, sepse kjo drejtësi nuk ka qenë kur në këtë situatë. Kush të dojë të marë raportet e Komisionit Europian? Ti studioj vit për vit. Për vetëm një këtë. Zoti Berisha, Zoti Berisha, vetëm një ndryrja, të lutem se ka një ndryrje, të drejtësia shumë e rëndësishme, ju e dini më mirë se ne që e shumë e rëndësishme. Partia Demokratike ka në plan. Komisioni Europian. Po. Ka në plan, po. Jo, përfundojnë, Zoti Berisha. Ka në plan? Pra, Partia Demokratike ka në plan pa diskutim. Angazhimin e Komisionit Venecias për rishqirtim tërësor të kësaj batërdie, e cila në fund të fundit i la qytetarët, u mohoj qytetarëve shqiptarë të drejtë një procesi ligjor të dur, të drejtë.
asgjësoj sigurin ligjore. Kështyll kryesore shtetit ligjor dhe krijoj monstruozitetin më politik në akt akuz të njëjtë si çka ekzistuat gjatë diktaturës. Do t'u jap vetëm një shembull për të u ilustruar. Në dokumentin e parë, mercenarët e Skapit shkruajtën se ka miratuar ligje dhe vendime për të favorizuar dhëndrin e tij. Ndërkohë që jetën time s'kam firmosur kur një ligj as vendim nominal. Prit. Tani për të mbrojtur pasi e shitën në media duke shfrytzuar ignorancën e kulturës juridike, pa dijen. Tani thonë, jo thonë, nuk janë, po janë të përbashkëta. Do me thanë, si pas logikës këtyre mercenarve, që janë të aftë, që s'kanë moral as ligjë, po janë të aftë për shumë më keqë se sa hetuese diktaturës, të cilët përdorin dhe dhunën për të përshtat me ligjin, kurse këta përdorin falsifikimin çdo gjë. Okay. Tani thonë, jo thonë, nuk është, por është për përfitim të përbashkët, do të thonë duhet përjashtuar. Po. Pra, Sulo. Jo, vetëm ka një ndërhyrje, Sulo, dhe pastaj do të jap fjalën zotit Baçi. Ndërhyrje të plotë. Duke ju drejtuar Komisionit Venecias. Keni filluar? Po. Keni filluar? Po. Keni filluar? Po. Të punojmë në këtë drejtim si një domosdoshmëri absolute për gjejsin, për lirinë dhe drejtat e shqiptarve, për sigurinë juridike, për një proces të drejt, nuk e ka askush tjetër përveç qeverisë shqiptare. Pa tjetër, plotësisht dakord që ka përgjegjësinë qeveria shqiptare, por në realitetin e reformës në drejtësi, miratimin e saj, mënyrën e miratimit, kumbarët e saj, mbrojtësit e saj, apo të themi dhe garantët që në një farë mënyre janë ndërkombëtarët. Njëra mënyrë do të ishte që ju në zgjedhjet e majit të merrnit pushtetin dhe prapë do të ishte fillimi i procesit sepse ajo kërkon 84 e para. E dyta, ndërkombëtarët dhe Edi Rama nuk është se ka shprehur, do të thënë, ndonjë nevojë apo ndonjë gjë kërkes për ndryshimin e reformës në drejtësi. E dyta, ju thoni do t'i kërkojmë Komisionin Evropian ta çojë në Komisionin e Venecias. Komisioni Evropian në raportin e fundit, në raport progres, thot reforma në drejtësi ka shënuar progres dhe spaku është i shkëlqyer. Ça thot raport progresi. Tjetra dhe e fundit e mbylla. Reforma në drejtësi, siç e dini, është miratuar 2016, siç e dim 2016-2021. Pra, në 2016-2020, në Amerikë, presidenca ka qenë Donald Trump, presidenti ka qenë Donald Trump. Pra, unë e shofë që shpresa e vetme është për një rivënje të drejtësisë në ekuilibër, një rimarje të normalitetit në drejtësi, janë vetëm ata që e garantojnë atë, mund të bëjnë vetëm ata që garantojnë. Amerika, SBA dhe Bashkimi Evropian. Keni ju një të dhënë se administrata e re Trump në përmjet kontakteve tuaja si për non-gratën dhe për drejtësin do ketë ndryshim dhe reflektim? Pyetja e drejt. Tani, më lejoni një, zoti Sula, mund të përgjigjem? Po, pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër, zoti Berisha, po. Alo? Po, pa tjetër, zoti Berisha, ju dëgjojmë. Po, atëherë. Me rikëthimin në pushtet, ne nuk i marrim leje kujt për të kërkuar Komisionin e Venecias. Pse Komisionin e Venecias, zoti Sula? Sepse Komisionin e Venecias është me të vërtet think tanku më i çmuar, me ekspertizën më të lartë, dhe në qofë se lexohen raportet e pjesëshme të tij, ata dalin profetik
për fundin e kësaj drejtësie. Ata kanë qenë profetik në parashikimin e degradimit të plot të saj, pasi kthyen dy herë draftet si draftet që shndronin në deg ekzekutivi drejtësinë. Kjo, pra, qeveria shqiptare nuk i merr leje kujt për të ftuar Komisionin e Venecias, është anëtari Këshillit Evropës dhe do e ftoj atë, do përfitoj nga ekspertiza. Sikundër, të jemi këtu, ne kemi filluar punën, kontaktet me somitete të fushës së jurisprudencës për eksperiencën më të mirë. Por, jemi të vendishëm se do duhet një punë e gjatë, jo e shkurtër, sepse të shkosh tani në Departamentin e Drejtësisë Shteteve të Bashkuara që ka harxhuar me 10-10 milion dollar për BKH-n edhe SCAP-in, në një kohë kur këta, jo një, po një shumë e tyre, tregtojnë ditë e natë me kriminal me vrasës. Dhe ne kemi dokumenta për këto. Ndryshimi është vetëm ky. Kërkesa jonë që mos mbështesni, mos harxhoni paratë e taks paguësve në një grup që si mas dokumentave të qarta është një organizatë kriminale në duart e Edi Ramës. Ne besojmë se do ndigjohemi nga administrata e re. Baçi. Ky është besimi ynë, por natyrisht përgjegjësit janë tonat. Baçi. Doktor, me qenë se vazhdojmë ta kemi drejtësin, po dhe pozicionin tuaj lidhu me QBA-t. Zoti Trump ka qenë president dhe më parë, madje për shumë shqiptarë isha habitshme se si do të rindërtohej marrëdhënia me kryeministin Rama që kishte thënë që është turpi njerëzimit zgjedhja e Trump. A çfarë ju bën juve shpresë plot që do të ndryshojnë marrëdhëniet në këtë mandat të dytë, kur në mandatin e parë nuk u reflektua asnjë lloj qëndrimi ndaj pranisë, domethënë ndaj qëndrimit që kishte Rama ndaj Trumpit apo ndaj pranisë Sorosit në Shqipëri. Dhe e dyta, ju keni thënë në fillimet tuaja që shpata non grata është dhe pasojë e qëndrimeve tuaja të prera lidhur me shkëmbimin e territorave në me politikën e jashtme, e thatë tani. Prishtinë, po. Beograd-Prishtinë. Por ky projekt është prezantuar në kohën e Trumpit dhe është mbrojtur madje nga Grenut, që mund të jetë një funksionar shumë i lartë tashmë në administratën e re. Ka një paradoks këtu, domethënë në qëndrimet që keni a ju me ata dhe ata me ju? Dhe nëse mund të ashtoj pak pyetjen e parë të zotit Baçi, ndjes Baçi, vetëm për të ashtuar, pra, si mund të ndryshoj marrëdhënia me Trump në këtë mandat të dytë? Sepse ka pas një deklaratë shumë të ashpër. Dhe deklaratë ashpër e kryeministrit Rama, po e dim, për më tepër që pak këto muaj, zoti Rama ka nënshkruar dhe një marrëveshje për një investim shumë të madh në ishullin e Sazanit me dhëndrin e Donald Trump. Kushner? Po, faleminderit për pyetjet. Shumë të drejta. Por tani, së pari, do të bëj një rrëfim. Nga viti 2013, në qofë se ju e keni vure, unë pothuajse, mund të kem qenë 2 ose 3 herë ja përgjigj ftesave. Unë refuzoja çdo ftesë se t'jemi sinqert, po ndiqja ato kisha përcaktuar 2 objektiva kryesor, të mbroj interesin kombëtar, aq sa mund ta mbroja unë, të denoncoj krimin dhe korrupsionin e qeverisë dhe të vazhdoja jetën time. Është vërtet që diplomat Matthew Palmer u bë furor kundër meje, sepse unë i thash ati, ti e ke gruën serbe dhe nuk duhet të merresh nërmjetësosh dialogun midis Prishtinës dhe Beogradit. Ati kjo nuk i erdhi mirë, se sigurisht nuk ishte mirë, po unë interesin tim do mroja, interesin e vendit tim do mroja. Që i s'mund mos i thosha.
Në këtë kuadër, Soros vërtet ishte Trumpi, po fuqia e tij në ambasadë këtu, në departament, tek Matthew që ishte ndërmjetësi i tyre, ishte shumë e fuqishme. Ndaj dhe ata, vetëm ka një dallim të madh këtu, ka një dallim. Ndaj dhe ata, me qenë se mashtruan publikisht Merkelin, Van der Leyen, George Bolton, që ky është një projekt plotësisht konsensual. Dhe këte ka thënë John Bolton, qofë se ju kujtohet, që s'kisha pse ta kundërshtoj me qenë se ishte agreed by all sides. Ishte dakord nga gjitha palët. Por kur udhëheqja politike e Kosovës e kundërshtoj, dhe erdhe një nga një bënd deklaratës bashku me mua në zyren time, atër këta u than që i ka bërë, ka komplotuar Berisha me ta, usisha brasi komplot kur, ka komplotuar Berisha e më në shojmenin. Por, këta angazhuan me Gonigalin kundra meje, angazhuan Marco Rosinin kundra meje, angazhuan Lou Bladel kundra meje, dhe nuk guxuan të çojnë dosje tek Mike Pompeo. Edhe po ta them që unë ja u them këtu, s'kisha asnjë njohuri, asnjë lidhje, as me, thuja, me sekretarin që ishte para Pompeos, që ishte u larguar, do më thënë, nga detyra, as me zotin Pompeo, s'kisha lidhje fare, bile nuk di sa pak njihja nga ekipi, por nuk e dërguan dot se ishte marrëzi. Dhe Mike Pompeo, prandaj dhe bëjmë një qartësim, u tha gazetarve që nuk më ka ardhë asnjëherë dhe s'kam dëgjuar kur një dosje për Sali Berishën. A punuan për te? Edi Rama tha po. Edi Rama tha po, më tha mua në parlament që ti skalon dot Atlantikun dhe ke marrë një mesazh. Unë s'kisha marrë asnjë mesazh. Por me qenë se këto projekte dështuan njëri pas tjetrit, atëherë doli teza manipulimet e McGonigalit, si që thot zëdhënësi jo zyrtari e diram Sokol Bala, që Lou Bladel po merrej njeriu që është marrë me generalin Petreus, me Snowdenin, po merret me dosjet korruptive të opozicës, dhe kjo është në vitin 2020. Këto janë, pra nuk ka asnjë hap të nërmar nga administrata Trump konkret. Nuk një, ja u them prap, në administratën e Donald Trump, unë përveç se një, dy persona nuk njifja fare, ishte i administratë që ajo formua, kështu që nuk kanë marrë asnjë maskë kategorikisht. Pyetja e parë ishte kur më reagoi për situatën. Deklaratën ekstreme të Ramës, lidhur që ai është turpi njerëzimit. Pse jeni optimist sot që do ketë ndryshim ndaj qasjes së qeverisë shqiptare që ju akuzoni me drejtë, është lidhur me Soros? Aq më tepër që ka dhe këtë marrëveshje në investimit në Sazan. Po, tani po ju rrëfej një gjë të veçantë. Një moment veçantë. Edi Rama u nis në New York me premtimin se do të takonte Donald Trump. Mund t'ja u themun, ai që ju dërmjetësoj për këte, ishte një miliardier shumë i fuqishëm, bashkëshort i një zyrtarje shumë të lartë në administratën e Donald Trump. Mirë po që ta dini. Kishte ndodhur një gjë e tillë, kishte prit Ciprasit. Dhe pasi del Ciprasi, pasi i bën lërimet e ato, e informoi që ky ka thënë këto. Dhe ai u hoqi shumë vërejtjen. U kërkoi që nuk do sili njëri pa më qartësuar qëndrimet. Dhe tani
nuk mund të kaloj e dy herë aty. I dërguan fishën e Edi Ramës, që ka thënë këto këto. Kush e dërgoi? Edi Rama priste takimin që ta dini ju. Po, 100%, me njerëz që ishin me te kam te. Dhe moment e fundit i tha ndërmjetësit, ky është njëri i Sorosit, nuk e presë. Po janë takuar dhe më vonë, janë takuar në takimet e natës. Nuk e priti se ishte njëri i Sorosit, e konsideroni në Ramën njëri të Sorosit. Jo, jo, tani se në takuat, e po thojtë e si. Tani aj, Ela, nuk i shkonte me i thanë bashkëbiseduesit që ka thanë këto për mua. Interesante. Se po se s'dote, po i tha, i Sorosit gaj edhe hiqë të ashti nuk e presë. Nuk e priti, janë loj takimin, kishte priti. Kishte fiksuar takimin, ja u them unë. Ishin çdo gjë, ju do mirni lajmin bombë nga New Yorku. 10 minuta ishte takimi, sa për djeni. Kështu që tani, a e bëri ky nërhyri për të blej influencë, pa asnjë diskutim. Takun 2019. A do thotë kjo? Ja kanë thënë tani. Se a do thot kjo? Mirë, është takuar në 2019-ën, thonë, të ftuar. Dakord, është lajm, dakord, është për këtë vizitë, për vizitën e tanishme, e kuptojmë. Aja tjetër, shikoj, më falë, aty, ju lutem minutën, aty është fotografia zyrtare, protokollare, do më thonë, aty cili do kryetar shteti, që shkon në New York, dhe merë një ftesë, dhe kjo është vëllëmëntari NATO-s, kur ku ishte New York? Jo, jo, për takimin e... Tani shkojmë me bafushat për Kamalen këj. Kjo shkojmë me bafushat për Kamalen. Rama shkoj për të bërë fushat për Kamala Harris. Në New York shkoj për bafushat. Po, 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 po. Kështu më thanë, po tani unë s'kam qenë aty. Po, me Trumpin... Po, Trumpin kur ka kërkuar të atakoj, zëti? Kur do të atakon të Trumpin? Kur ka kërkuar të atakoj? Kur? Dhe që ka dështuar? Në këtë vizit apo më përpara? Në New York, në vitin... Jo, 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 kur ka qenë president. Kur Donald Trump ka qenë presidenti i Shteteve të Bashkuara, ka shkuar në New York në mënyrë të veçantë i sigurt takimi të fiksuar të jemi realistë tu, do nuk them se nuk ispa takimi të fiksuar. Okej. Urdo, jo. Jo, jo, e kuptuam, po. Tani u sqaruam. Qi të sigurt, jo them, po. Dhe ju anulluat takimi, kështu që mos mendoni ju se ka njëri në botë që të rafshoj kollaj nga memoria ato që ka thënë ky për ishtë totalisht inëzitur nga Sorosi. Qarë bëri Sorosi? Sorosi mobilizoj këte, Ciprasin, Rencin, me radhë, në një fushat të egrë kundër ti. Kjo është e vërtet, zoti Berisha. Në Trama, me fyse i përdori Edi Rama. Dakor, kjo është e vërtet, po dhëndri i Trump, Jared Kushner, ka dy projekte në Vlorë. Ka projekt në Sazan, ka projekt në Zvërnec. Ka projekt gjithashtu, Jared Kushner, ka projekt me ndërmjetësin. E vërtet është, nuk është firmosur, e vërtet, nuk është firmosur, por ato të Beogradit janë firmosur dhe ka necur për para. Shka. Dhe atje është qeveria serbe dhe garantë sigurisht që është presidenti Vučić. Pra, shikoni një aleans... Beogradi tjetër... Jo, a shikoni që dhe dhëndri i Trump dhe vajzë e ti po blejnë influencë politike për Ramën dhe Vučić? Pra, dyshja që akuzohet se është, të themi, nga ju anti-shqiptare ka një është në paradhomën e financiare të Trump? Tani, po të marrish pak politiken e ndjekur nga Donald Trump, nuk rezulton se po të ishte për lobing, Edi Rama kishynja 2 ose 3 herë në shtëpinë e bardhë. Po t'ishte për t'paguar, Edi Rama ishte, edhe nuk është se nuk i njifte lobistët, se për një kohë ka pas t'jenti lobistë. I njifte, pra nuk funksionojnë tamam si që mund t'i mendojmë ne gjëra. A i bëri gjithë shka, dhe në fund arriti, nuk them, arriti se ishte një aferë e madhe, ta një s'po e flasë atë aferë, se unë di dhe aferën. Se të farë qëndron të mrapa miljardierit. Ishte një aferë shumë e madhe. Por arriti mirë po
A ju, pavarësisht nga gjitha këto e këto ato, a i tha, kësë mund vi. Edhe nuk e priti, ishte në koridor rama. Kjo është e vërteta. Zoti Berisha, për para se ta mbyllë çështjen pyetjet për Amerikën, të pak të nun, nuk e di pas të zoti Baçi çfarë pyetje ka, po me qënë se ju thatë që ju kritikuan atëherë dhe ju dërguan fjalë për ndërhyrje në politikën e jashtme të Amerikës dhe që kishte një tentativë që atëherë për t'ju shpallur non grata, ose kjo ishte arsye, le të themi. A do ta mbështesni juve Trump nëse rikthen sërish të njëjtin projekt që pati aso kohë për ndryshim të kufive me Kosovën? Do ta mbështesni këtë herë nëse ai rikthen të njëjtin projekt? Pra për të njohur autonomi serbe veri të Kosovës? Në mënyrë absolute. Nuk ka qenë dhe nuk e ka mbështet Donald Trump projektin e ndryshimit kufive. Kjo është debati, po. Më falë, doan, unë kam një investim dhe ju e dini, por e vërteta është saj kur nuk ka mbështetur ndryshimin e kufive. Është ndryshimin e kufive e ka mbështetur John Bolton, një diplomat kalibri prej 30 vitesh në diplomacinë amerikane, republikan, me tre presidenta nofta. Por, të nesmen që John Bolton ka deklaruar se unë mbështes, një emër tjetër më i afërt me presidentin, por jo këshilltari i sigurimit kombëtar, ka dalë në media dhe ka atakuar idenë. Këto janë zyrtare. Dhe në gjithë diskutimin, nuk ka patur asnjë diskutim sa për djeni, jo për ndryshim kufis, por ajo marrëveshje nuk ka asnjë fjalë, as për asociacion, as për gjë tjetër. Ajo marrëveshje bazoi dhe unë e kam mbështetur dhe e mbështes dhe uroj që presidenti Trump ta rikthej atë marrëveshje, se nga ajo marrëveshje përfiton shumë Kosova, përfiton shumë Shqipëria, përfiton shumë rajoni dhe Serbia. Ajo marrëveshje ishte një lloj, ishte një gjashmëri me marrëveshjen e Abrahamit dhe një ndershmëri e madhe në të, ajo quajti marrëveshja e normalizimit të marrëdhënieve ekonomike, në rast se u kujtohet, po, jo politike, por ai besonte me të drejtë, jo, a i besonte me të drejtë, se nga kjo marrëveshje do mund të arrihet marrëveshja më e sigurt, marrëveshja politike. E vërteta është që marrëveshja ekonomike normalizonte çdo marrëdhënie dhe lidhte, bënte Shqipërinë me portin më të thellë të rajonit, ndërtonte hekurudhën nga ky port në Prishtinë, Novi Sad dhe Metutje, dhe ishi një 12 miliard dolar vetëm për këtë zonë, Serbi, Kosovë, Shqipëri. Zoti Berisha, për çfarë marrëveshje e keni fjalën? Për cilën marrëveshje e keni fjalën? Uroni ta rimarr përsëri. Do të thotë marrëveshje që ku e vendos veriun e Kosovës sipas jush, kjo marrëveshje që ju firmos në shtëpinë e bardhë. Po jo, dakord, ajo nuk Kosovës. Ajo është me zotin Odi, sepse po, sepse marrëveshja që firmosi kryeministri Hoti me kryeministin Vučić. Po, jo, ideja është këtu që në qendër të ju thoni që ka qenë vetëm John Bolton dhe ashtu është dhe nuk është diskutuar ndonjëherë ose Trump nuk ka folur ndonjëherë në atë kohë për marrëveshjen e shkëmbimit të territoreve që ju keni denoncuar. Por ka qenë zoti Kurti, i cili ka pasur një marrëdhënie shumë të acaruar, shumë të tensionuar me zotin Grenell në atë kohë dhe ka akuzuar atë për ndërhyrje në krizën politike të Kosovës me nën tekstin që ishin amerikanët që e detyruan mocionin dhe rrëzimin e Kurtit. Dhe Grenellin si njeriu që ka çuar përpara marrëveshjen me Serbinë për ndryshim territoresh. Pra kemi zotin Kurti që e ka akuzuar Grenellin. Dhe është pak e vështirë të besosh që Grenell dhe Bolton
bënin pa djenin, kishin një plan pa djenin e Trumpit. Jo. Tani, janë pak më ndryshe, Zoti Sula, janë pak më ndryshe. Pse? Pa diskutim, Grenell ishte njeriu i besimit të presidentit Trump, basi. Edhe kur e emroi drejtor të gjitha shërbimeve, e mbante përsëri ambasador në Gjermani. E vërtetë. Por nuk ishte Bolton ky. Mos nga tro, Bolton ishte tjetër dhe është tjetër Bolton. Të dy kanë qenë, këta të dy kanë folur dhe kanë... Do thënë. Jo, ky nuk ka folur, Grenell nuk ka folur. Dhe Grenell e ka mohuar, kështu siç po të... Grenell e ka mohuar në 10 herë se ai ka qenë për këtë projekt. Partia Demokratike, jo, ka kontakte me zotin Grenell tani? Se... Prit, një minut. Po ti ishte Grenell, ajo ishte pjesë e marrëveshjes aty, sepse mendoj që Grenell, si njeriu në atë kohë që është vërteta më i afërt me presidentin, nofta do ta kishte bindur, por Grenell ka deklaruar që nuk kam qenë, që presidenti nuk ka qenë dhe një i afërt tjetër, këshilltar i afërt i presidentit, më ka thënë direkt se unë pasi doli Grenell, natyrisht me kërkesë të presidentit, kam dalë dhe përgjënështruar Grenell në një Boltonin, Bolton. Pasi doli Bolton. Në një kohë kur Bolton në hierarki ishte më i madh se ky. Zoti Berisha, a ka Partia Demokratike e bëri Arioni këtë pyetje, po e vazhdojun. A ka PD-ja një marrëdhënie me zotin Grenell dhe a mund të jetë ai një ndërmjetës, le të themi, midis jush dhe zotit Trump? Zoti Grenell i ka shprehur publikisht qëndrimet ndaj sankcionimit tim nga Anthony Blinken. Në një nga revistat më serioze të kohës, ai shkruan një artikull me titull Blinkeni, agenti George Sorosit në Ballkan. Ky është titulli i tij. I artikullit të ti. Pikërisht, ndaj po pyesim nëse mund tjetë ai një kumbar në këto përpjekje tuaja me Trump për të hequr pastaj dhe non gratën. Nëse mund t'ju ndihmoj ai. Tani, Richard Grenell ka shprehur publikisht dhe në mënyrë të përsëritur se sankcionimi i tij i Sali Berishës është bërë me kërkesë George Sorosit për të ndihmuar Edi Ramën. Këtë deklarata e ka bërë në konferencen vjetore të konservatorve. Pra, nuk besoj se ka asnjë nevojë që t'i thuhet një diçka për t'u bindur për një gjë që ai sekretarit të shtetit vendit ti i thot agenti George Sorosit për rastin Berisha. Pra shpresoni okay. Që do ta bëj këtë pa pasur nevojë fare nëse do jetë në administratën e presidentit Trump. Pa. Unë mendoj se Shtetet e Bashkuara do të riparojnë grushtin e shtetit dhe pasojat e tij që organizoi administrata e tyre paraardhëse ndaj një vendi antar të NATO-s, vendi partner dhe mik. Nuk mund të mendoj ndryshe veç se kështu. Okej, rikthehemi pak tani nga zgjedhjet në SBA, dalim te zgjedhjet tona se për 6 muaj janë zgjedhjet zoti Berisha. Para se t'ja jap fjalën zotit Baçit, ta bëj një pyetje Baçi shumë shkurt. Sot pam që edhe Partia Demokratike, deputetët e PD-s ju rikthyen në jetës parlamentare, ulën në karriget e tyre në parlament. Ku shkoi mosbindja civile? A ja vleti gjithë ajo, gjithë ai molotovi i hedhur, gjithë ato protesta për të përfunduar këtu sot? Erla, dakord.
Mas binja civile është në vazhdim dhe tjeni të sigur që nuk do nërpritet kur gjerë rikëthim në votës lirë të shqiptarve. Një kjo. E dyta, në rrasë se bën një reply, nuk ka patur as një dit ndërprerje të pjesëmarrjes deputetëve në seancat plenare. Nuk ka patur. Çdo seancë plenare kanë marrë pjesë. Pra, nuk ka një risi këtu. Risia është se gjykata anulloi përjashtimet absurde, të turpshme, të nuk duhet të përdor fjalë, që nuk më lejohet, të nga parlamenti me urdhër të edhirams të deputetëve. Pra, kjo është, por, cili është një ndryshim, a ka një po të them, me qenë se në këtë buxhet është buxheti më katastrofal në raport me qytetarin në 32 vite. Ndigjojeni ministrin e financave, lexojeni një pak titujt. Buxheti i rritjes dhe konsolidimit financiar. E vërteta është ky është buxheti vjedhjes më të madhe në histori. Dhe unë mund t'ja u faktoj kur të doni, kujt do. Prandaj dhe keni vendosur të ktheheni në parlament. Buxheti që... Buxhet për të mbrojtur minimumin jetik. Ta dini të gjithë. Ne do mbrojmë, sepse jemi të bindur se minimumi jetik 200 euro për person është super emergjencë. Por ama, që ta mbrojmë në mitingje, ta mbrojmë në media dhe të mos e mbrojmë në parlament, ndofta qytetarë mund shtrojnë pyetjet, po pse shkuat aty? Ne jemi të vetëdijshëm. Plotësisht që ata nuk e pranojnë. Por ne do e mbrojmë dhe aty. Se... Jeni në kontradit? Pensionistët shqiptar janë në mjerimin më të madh, thamë tonë. Ne do e mbrojmë këte. Nuk do bë. Ne aty jemi për të qëndruar me gjitha forma. Manjan, ta japu fjallin ka një pyetje. Baci, dhe ta pastaj fjallin, Manjan. Zotë Berisha, të kthehemi tek realiteti sepse vim afër zgjedhjeve. Premtuat që nga dhjetori i 2021-shit që do bëni opozitën bashkë... Farsës elektorale, me duhet të korrigjoj. Vim afër farsës elektorale. Kështu e konsiderojmë farsë elektorale, sepse kemi parë në 2021-shin, kemi parë raportin ose bëjë odirë që thotë kemi bëjë me parti shtetë, pra si në kohën e diktaturës. Qështja është që ju deklaruat, më të premtuat në dhjetor të 2021-shit që do bëni opozitën bashkë, do e rëzonit shumë shpetë Ramën, do t'i bëni gjithë fraksionet. Realiteti është ky dhe që nuk do përzinit partin me qështet e tua ligjore. Realiteti është që sot moto e kryesore e opozitës është të lirohet Berisha. Opozita vazhdojnë të ketë fraksione që nuk janë bashkuar partijës demokratike. Ndërkëmëtarisht vazhdojnë të jeni të izoluar. A do ju vi keqë në qofë se këto baste ligjore do të fitoni në 2026, po ndërkohë keni humë vërzjetën në 2025, pra a do t'ju vinde keqë që për këtë nga kes ju ndaj opozitës do kisha këtë kosto? Tani, pyetja është shumë e drejtë. Cila ishte, marim pak, shkojmë bashkë në vitin 2021. Një apo dy ditë pas zgjedhjeve, sigurisht pas farsës elektorale, filluan polemikat normale. Unë bëra një artikull në të cilat shpreha bindjen time më të thellë se vota vdiq pa hynë kuti. Dhe kjo është titulli artikull që bëra të nesëm ose të pas nesëm e zgjedhjeve. Nuk osisht mbrojtët edhe bashën që u vëtua pëstaj. Tani, më falni, një minut, po ju shëseroj, po,
Në këto rrethana, çdo opozit mbushte sheshin dhe kundërshtonte rezultatin. Por çfarë ndodhi? E vërteta është në mënyrë absolute se Lulzim Basha kishte bërë deal për koalicion. Dhe në vend se të merrej me Edi Ramën, u mor me Sali Berishën, sepse unë kundërshtova, me dërgoj këshilltarin e vet, një njeri shumë të nderuar izraelit. Dhe i bëra të qartë që kjo për mua, unë do e kundërshtoj këte. Nuk mundet, pse më thash, po ndodhi çfarë do bësh, do jem kundër me gjithë mundësitë mia. Sepse kjo është menzyrë për Shqipërinë, ja shpjegova unë atij. Dhe ky në vend se të merrej të mobilizohet dhe të nxjerrte, sa ai vetëm muajin, më fal, vetëm në muajin prill, shpërndau me fatura 92 milion euro. Dhe në total, përfshi dhe Marsin, shpërndau 130 milion euro tek 10.000 familje në Shqipërinë e Mesme, në zonën e Tërmetit, duke quë para se ke çarje këtu, çarje aty, mbi vota masivisht. Pra, çfarë bëra unë? Tani vim tek ajo. Tjetra. Nuk ndodhi kjo. Ju dyshonit se nuk duhet besonte Basha po ti kërkonit protesta? Në ekzekutimin e Tjetër e punë fjallet ma një. Pak shkurt, zoti Berisha, se dhe pak minuta na kanë betur që ti bëjmë dhe ato pyetje të fundit që kemi. Jo, një minutë, se po i përgjigjem, po i përgjigjem pyetje. Ja, ti përgjigjem pyetje. Tani, pyetje e dytë, e shumë e drejtë, zoti Baçi, unë deklarova, pasi u deklarova nën grata, shpalla se partia nuk do t'implikohet, shpalla se është akt i lobimit korruptiv të George Sorosit dhe Edi Rams, dhe padita në gjykat sekretarin e shtetit Antony Blinken, për të mbrojtur dinjitetin tim. Deklarova publikisht se Partia Demokratike nuk do t'implikohet në këtë çështje. Dhe bëra planin tim të betejës. Çfarë ndodhi? Në fund të korrikut vjen këtu zoti Filip Riker, me cili isha takuar kush e di sa herë, një diplomat i lartë, dhe kërkon që Sali Berisha mos futet në parlament. A kjo pasaj ishte ndryshe. Ja. Kjo për çdo shqiptar është krejt tjetër. Kjo ishte trajtoje vendin tim si një koloni, po unë s'mund ta pranoja kur këtë. Sepse askush s'ka kontribuar më shumë se sa president të Shtetit të Bashkuara për lirinë e shqiptarëve, po ata burrat më se kanë bërë kur këtë për t'ja u bërë listën e deputetëve shqiptarëve. Dhe me qenë se këta nuk kishin asnjë provë fakt dokument dhe e bën krejtësisht për të ndihmuar Edi Ramën dhe godit njeriu që po kundërshton tani projektet, ata thanë tani ta nxjerrim nga parlament, ta rëndojmë politikisht dhe menduan se do ta shtrigëzonin, demonizonin në këtë mënyrë. Morën atë që merituan. Nuk arritën kur të kontrollojnë opozitën. Mos harroni se ajo përfaqësuesja që bënte retushimet dhe falsifikimet e fotografive dhe dokumentave të marrëdhënieve shqiptaro-amerikane, shkoj deri aty sa të tregoj barin demokratëve. Nuk ha një barë për të mbështetë Sali Berishën, e tjere, ma nuk hinë të arse, historia jo në punë të arkivuar ato. Pra, unë nuk u ngrita për çështjen time, zotëri, biles po të them këtu, po tjetë se për çështjen personale, kjo nuk më ka shërbyer. Se unë edhe më shumë do kisha qenë shumë më tepër, por, dola për çështje për gjithshme tani. Këtu, zotri, unë kam mbrojt vendin tim, suverenitetin vendin tim, nga një puç i cili kishte synim t'i dorëzonte çdo pushtet Edi Rama. Manjan. Kjo është gjithë. Nuk e di se fare, manjan, do mendosh, po të ketë. Tani,
Un i burgosur politik, i burgosur politik ka vetëm një qëllim që Edi Rama të marrë mandatin tjetër. Edi Rama të marrë mandatin tjetër. Me farsë elektorale, me 4-3 lider të opozitës në burg, në të arrestuos të ndjekje. Por kjo është vendi vetëm në Europë. Kjo është diktaturë. Manjani. E kam thënë me mira herë, tani fakton vetë dhe kjo është. Manjani, një. Manjani. A mund të marrë vëmendjen edhe për një çështje konkrete? Që unë mendoj që është në interes publik. Po. Me kënaqësi. Doktor, shërbimi i onkologjikut është çështja e ditës këto kohë. Për atë arsye që janë emetuar edhe në media, ju jeni mjek dhe dini më mirë se sa kushdo, përveç se politikan. E sa i rëndësishëm është ai shërbim? Sepse halli që të bën atë shërbim do të thotë çese shpinë praktikisht. Është gjëja më e mërshtme që mund ndodhi. Tani, me që jemi të buxhetit, a është e mundur Partia Demokratike të adoptojë një propozim ligjor ku tre nga burimet e financimit që sot në sistemin fiskal ekzistojnë, një, për çdo paketë cigare ka taksim special. Shteti merr të ardhurat speciale për çdo paketë cigare. Për çdo litër naftë merr taks karboni. Dhe për çdo biznes merr taks ndikimi në mjedis. Janë tre nga shkaktarët, të paktën të provuar, që shkaktojnë patologji malinje. Të ardhurat nga këto tre gjëra, a mundet të formësohen në një propozim ligjor, zyrtar, të Partisë Demokratike, që shkojnë për financimin direkt të pasojave që shkaktojnë tek pacientët, të trajtimi kancerit, se nuk është vetëm onkologjiku, jo dini mirë që ka dhe shërbime tjera që kanë patologji malinje, hematologjia, spitali mushkrive, etj. Etj. Pra, a mundet të shkojë to të ardhura të dedikuara, sepse për këtë punë mlidhen. Si pas parimit shkaktari, duhet paguaj. Shkaktari paguan, po parat nuk shkojnë të shërbimi. A mundet kjo gjë të formësohet si një propozim serioz, zyrtar, në emër të Partisë Demokratike në kuadër të buxhetit, që këto të ardhura të shkojnë për të financuar 100% trajtimin e këtyre patologjive. Sepse kriza është, si që kemi parë, qartësisht, kriza është i nënfinancuar. Shteti nuk paguan ilaçe për të gjithë. Okay, ja kjo është krim kundër njerëzimit. Ja të përgjigjet zoti Berisha, se edhe pak minuta kemi. Unë ju zoti Manjani ju falëndoroj shumë për propozimin. Fillimisht duhet të rrëfej të vërtetën kur i ndigjoja përpiqesha shumë të kuptoj sa më thellë, sepse natyrisht profesioni i mjekut më bën të rezervohesh. Ja. Por unë dhe të gjithë ne duhet të jemi mirëjois ati gazetari guximtar. Osman Stafës, pa. I cili me fakt, Osman Stafës, pa. I cili me fakte u provoj shqiptarve një situatë që te i kalon imaginatën. Unë kam ushtrua profesionin e mjekut 23 vjetë në diktaturë dhe u garantoj se kur nuk na ka kërcënuar njeri që të themi të smurve se mungon ky ilaç apo mungon ai ilaç. Apo të bëjmë këte, apo të bëjmë atë për të maskuar, maskaralekun, kriminalit, krimin e shëmtuar që bëhet në tyre. Kur? Dhe unë këtu dam shumë me këta mjek. Unë jam i vetëdijshëm se çfarë sakrifica është bëjnë ata. Por nuk mund të pranoj kur heshtjen e tyre. Dhe doan situat krimi vërtet kundër njerëzimit janë ato. Absolutisht të Edi Ram, të ministrisë dhe drejtorisë spitalit në radhë parë. Po turpi atyre që nuk do të ishte Osman Stafa. Jo,
do t'ishin plus bardhë që do t'ja përplasin am t'o apo jo. Se aja, në fund të fundit, ata janë, ju ka ardhë, ka besu jetën atyre. Ajo që propozoni ju është shumë e drejt, vetëm unë t'informoj dhe do t'a bëjmë ne këte, se është propozim logik dhe shumë i drejt. Por, t'informoj, 22 milion euro janë shpërdorua dhe nuk janë blej ilaçet. Ndër të tjera. Dhe ajo që i bën këto, kalon nga shtetësia ministra arsimi. A mund t'imaginohet? Dhe, por ne e bëjmë atë, edhe shumë normale, shumë e drejtë. Okej, zoti Berisha. Nuk ka, më falni, nuk ka asnjë shkak, zero shkak, që të mungoj asnjë ilaç. Do u them një gjë, edhe për ta mbyllë. Jo për këtë smundje që duhet detyrimisht, sepse zgjatet jeta, sepse ecet drejt shërimit, ka gjithë ato spoj. Po, më shkroj të një letër tre vajza nga Lushnja, të cilat ishin me talasemi dhe për shkak të smundjes bënin ilaçin me pompë në bark, në mënyrë të vazhdueshme, që merret insulina. Dhe më informuan se ka dalë një ilaç Exjade, i cili ai heq pompat. Ishte shumë i kushtueshëm. E blem. Sigurisht. Nuk mund të mungojnë. Dhe Exjade nuk ishte për jetën, por ishte që ato të bënin një jetë normale. Kurse këto janë për jetën. Është e paimagjinueshme. Zoti Berisha, ka mund një pyetje për para se t'ja fjallën Zotit Sulo, ka dhe një pyetje për ju, me që jemi drejt fundit. A i drueni një rëndimi të pozitës tuaj për shkak të çështjes 21 janari, sepse po shohim kohëve të fundit që ka një ritëm të ngushtëm të kësaj çështje, në spak. Autori i vërteti 21 janarit është Edi Rama. Tani përpiqen t'ja veshin Sajmir Tahirit. Po, Sajmir Tahiri është një lejtnant aty. Por deklaratat publike të Edi Rams dhe platforme e ti dhe deklaratat departamentit shtetit në atë kohë që kërkon thetohen organizatorët dhe autorët. Gjëtë cilën, skapistet se bëjnë do të kur, prandaj dhe ajo është një çështje, gjëtë cilën u përpoqen me dhunë të mirrin pushtetin, ka deklarata shumë serioze në cilat thuhet se kishin qëllime tjera politike e tjera me radhë. Ta hetojnë dhe stërhetojnë 100 herë. E vetëm një gjë që kam deklaruar më vonë, ata duhet të shpallën vrasje shtetërore pa dashje. Pa dashje, sepse ka vrasje shtetërore me dashje, ka vrasje shtetërore pa dashje. Unë nuk besoj që të ketë qëlluar kur njëri direkt për t'i eliminuar, po ka qenë një situatë, le të analizohet aty, batërdije ku hudhej dinamit në ajtyre, hudhej kishë kërcistë, arme tjerë, nuk po mbalu në analizë dhe saj, por me këte cilësim, si kundër kam bërë, në rastet tjera duhet bërë, shteti dëm shpërblen në shumë. Për okay. Të tjerat, janë të gjitha rrugët të qojnë të organizatorët e këti krimit të shëmtuar, Garda Republikës, ka qenë, ka ligjë, ka dëshmira,
të eksponentëve të tyre që i kanë shumë transishëm, se ka dhënë kush urdhër apo jo e tjerë me radhë, janë të gjitha përpjekje të dëshpëruara. Mos harro se u vran një pes në Capitol Hill me datën 6 janar. Pra, unë nderova flamurit, detyrën time qëndrova në zyrë. Kaq ishte gjithë puna. Sula. Zoti Berisha, ju tani në praktikë zgjedhjeve besueshmëria dhe serioziteti i opozitës janë dy pika kyçe. Në këtë sens kam një pyetje nga vendimi i para dy ditëve i grupit parlamentar për të marrë pjesë në seancën e buxhetit. Ju e thatë për minimumin etik, e thatë dhe vetë që ata nuk PS-ja majoranca shumica nuk do ta miratoj, kjo dihet. Dhe pyetja ime është seancën tjetër, të njëjtën tjetër, do të jetë grupi parlamentari PD-s në sallë si sot në mënyrë normale apo do ketë marrëdhënie anormale me kuvendin? Edhe mbaroj dhe pyetja tjetër, keni komunikim tani me zotin Meta i cili ndodhet në arrest dhe në këtë kontekst si do jetë kompozimi i listës së përbashkët PD PL? A do ndryshojë gjë pra? A ndryshon gjë me arrestimin e tij? Po, po. Faleminderit. Tani ju përgjigja dhe njëherë. Nuk kemi braktisur asnjëherë dhe nuk ka asnjë vendim të PD-s për të braktisur seancat parlamentare. Dakor, për mos bindje civile në parlament sot nuk ishte. Po përjashtuan në kundërsht... Sot me mos bindje civile nuk ishte, do ketë më mos bindje civile... Do ketë si pas rastit, ketë të drejtë. Po pra... Që mos bindja civile nuk hiqe dorë gjerë sa shqiptarët votojnë të lirë, zotëri. Nuk mund të hiqe dorë nga mos bindja civile. Pra, ajo është 77 forma, ne do përdorim gjitha format. Dhe mardhënja... Nuk ka iluzion. Por, edhe njërë, ja urfeva një gjë që... Nuk mund të pranonim që qytetarët, pensionistët, të paktën detyrimi ndaj tyre ishte që ju duhet të jeni në parlament, i thoni këto dhe në parlament. Dhe kanë të drejtë ta kërkojnë një gjë, duhet të jesh në një, sepse kjo që po bëhet atyre, te i kalon imaginatën. A imaginoni që në atë buxhet kanë lënë gjithsej 16 milion euro për 800 për 780.000 pensionistë? Kështë që e pa, këta janë kështuar të jemë. Ai ministri i financash dhe le thot, buxheti thot, është për konsolidimin financiar dhe rritjen. Rritjen, shif sa përfitoj nga rritja, shif pa kullat. Kush përfiton nga 4 miliard investime në kulla, më thoni pak. Përfitojnë disa qindra punëtorë dhe përfitojnë pasaj ata që mblejnë katë dhe lajnë paratë. Kjo është rritja. Okej, e qartë kjo pjesë. Dhe pyetja tjetër e Sulës ishte pjesa e Metës. Aleati juaj që ndodhet te 313-as, a komunikoni me të, si komunikoni dhe si do jetë? Komunikime, është bërë kryefjalë çështja e listave. Komunikime konstante, komunikime konstante nëpërmjet avokatit. Gjendja e tij është kombative. Dhe ai, si të shihni, për qëllë mesaje të forta, ne përpiqemi kudo të qartësojmë se çfarë është i aftë të bëjë Edi Rama me Altin Dumanin, me këtë deshendentin e familjes Hoxha dhe që është një gjobagji profesionist, oficerën gjobazhi rrugë shkaqen. Ai ishte për të heqë nga policia rrugore, ta në bëhet minister, bashkë me prodën përfajsusin e bandave të Elbasanit, kurse këy është përfajsusi troplinve, këy Hoxhaj. Pra, kemi të bëjmë me një akt të pashembullt. Mirë, Zoti Berisha, e fundit, para se ta mbyll, a keni shpresa për të dalë
nga shtëpia, keni shpresat e gjykata kushtetuese apo jeni pajtuar me këtë fakt tashmë? Ose qoftë edhe duke kërkuar një vendim që ta lejë për zgjedhje që mos pengoj që drejtohej fushatën e zgjedhjeve. Ka vendim ashtu? Vendim ashtu s'ka. Vendim ashtu. A keni shpresa për të dalë apo jeni pajtuar me këtë fakt? Është hotel tamam? Po. Ela nuk pajtohet. A duhet po? Po un nuk pajtohem un kur me të keqen, Erla. Por nuk pajtohem kur me të keqen, por un kam një problem. Që në çdo pozicion, un do luftoj. Edhe nga shtëpia. Ata që menduan se... Ata që menduan se do të më heshtin, apo se tjere tjere më radhë, ata marrin dhe do marrin përgjigje çdo ditë. Mirë. Zoti Berisha, ju falenderoj shumë për kohën sot. Shumë faleminderit. Edhe unë ju falenderoj, ishte kënaqësi e veçantë dhe për mua. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderoj dhe zotin Sulo dhe zotin Baçi. Shkojmë në reklama, më pas rikthehemi me një panel tjetër për të folur sërish për zgjedhjen e Donald Trump dhe impaktin që do të ketë në Shqipëri dhe në Kosovë. Reklama.